Hi guys, Kim ko saat ko në kim me amatin a vëtë që po video e jo. Së më më bëllësh më video, në të nësë të amblu li like, share, u subscribe për kanal për shanë nësë kënë kështë dit. Jo e video, e zë falet keman, rënijet për e friend le Billie Ellish, për e rënijet bëllësh. I think I'm losing my mind.